Në Bali ju keni bërë disa ankesa duke thënë se është trembruar vullneti qytetarëve kryesisht i komunitetit bosnjak. Ju lutem më na thoni për çfarë konkretisht bëhet fjalë, cila është ankesa juaj në çka bazon atë? Po, në fakt, na nuk kemi bo ankesa sepse nuk kemi pas drejt me bo, pa duhet me prit certifikimi masanej, por unë kam fol për këtë plan i rrisë të sërbe shumë para zgjedhje, por asni person, asni përfasuse, asni partije politike nuk ka jap një interesime madhë. Tash ata janë faktikisht në faza e fundit e planit, po vërtet ata kanë formu dy iniciativa, një iniciativa bushnjakve, një iniciativa romve. Edhe iniciativa bushnjakve, edhe iniciativa romve kanë fitu maksimum e votave, edhe na praktikisht partia autentike, edhe bushnjake, edhe romve, kemi jashtë e mundësia për me fitu vendin në kuvend. Na që shkemi bo analiza për zonja Adriana Hoxhiq, 95% e votave ka fitu prej komuna ku jetoj ma shumë sërbave, edhe është shumë mirë se kam dëgju edhe sërbat sot kanë reagu. Është një pa e drejtësia e madhë, edhe unë mendoj se është shumë rizikshëm edhe për komunitet të tjertë në Kosovë, edhe për shteti Kosovës. Na e presim tash certifikimi, edhe na e bojim gati ankesa edhe në PZP, edhe në gjukata kushtetuse, edhe unë shpresoj se shteti do ndihmoj, sepse na vërtet nuk kemi fuqi as mundësi me luftu kunder influenca e Republika Serbia në Kosovë. Zonja Bale, po thoni që ka pasur organizim nga komuniteti serb, lista serbe dhe Beogradi për ta bërë një gjë të tillë? Ata kanë pas plan, edhe plani është për me pas 2/3 komunitetve mrenda kuvendit Kosovës. Tash nëse kalon qysh ata kanë planifiku, ata kanë 15 ose 16 deputet cili ata janë të kontrolu. Edhe unë mendoj se është shumë rizikshëm edhe për formimi e qeverisë, edhe për zgjedhje e prezidentit, edhe për shumë gjëra e rëndësishme që duhet me votuar mrenda e salës e parlamentit.